Mirë se ardhët njerës, unë im Graniti, edhe sot kena me lukë këto me të shokë mi, cilë dojnë mjë përshëndet tash. Okej, që shpo mënë me po, jena më ledhë këgja kalla blakë shqiptarë dhe kena me lukë bashkë me njëni tjetërin. Këtu me mu është Agoni Genti, Elisoni Vata, Lojqi, edhe nuk e diga në këmë arru nëse këmë arru prajkan, edhe Kusha, që Kusha në këmë arru. E kena të shpis Kusha në këmë arru krejt. Kena me bërë një super gore. Është shumë gore e mire, kena lunë një minutë, dhe kena po që fantazi. O, e zi, o, kush jetë? Puku, qërë budollë. E kena po që është shumë gore e mire, edhe me erë vendosë me një qizu. Është me djejtë atjerë rësim video në kalumë, edhe besoj që kom një përqyjë prapë. Se këto kjerë janë shumë të fuqeshme, edhe lejojnë me po që ka dushë. O, Tarzona, bre! Am po, vod. Qërë këtë jatëri. Shumë forte vona. Bravo. Vod, a i vel vete te a? Po. Mare gjerëz. Let's go. Ejap. Uj, vet mjë që s'pjep i gaz shumë edhe pun t'mas miri i kam. Uj, vod. Qërë. Qërë në ku kina me hyp, veç qërë në. Okej. Uj, rujë u një. Vod, nga. Okej. Bjen, dhe ishta mi u thonë që sekreti suksesit këtë gori ishë mësë mjabë gazë shëmë. E, ta e më stundi që si jo këmë kalzu, kur te përfundoj në gori një 2 minuta para ju, atre. Okej, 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 që? Unë e dole anal, djenë. Gonë ma kinë dy mu. Ta edhe një gjysore në ashtë azvi. Uppa, që me i pas jabë gazë të isha rruk në altë. Mënova me të një mu gëndë, po. Okej, ta është... O, shtim, diko është këshën balë. Ta është onë ku përna qënë. Shtim balë. O, se, po, ta djallë. Okej, okej. Kjo kush? Nuk po e. Ue, e, e, që shë një parashutist të metë me kry në uj. Kur të më rini që atë të tregam një. Një moja së gjënon, një moja. Së mojmi një mu, rosh. Te, rosh edhe vetë. Okej, ta është onë ku përna këten. O, mra, pa shëmë. A me i të përgjata? Nooo! A kesh ajo pytja, agon? A kesh ajo pytja, në cilin ven janë? Po. Okej. Po, të parin. Okej, se thash më s'pëllivdu në akshtu pa nevulli që jam pëzit po. Jo, jo, se ty të pash për parën. Okej, interesant qëtë. Më ka dështu kërë. Agoni dyti, në ka kalu ga agoni? Mu presh kërri, njini uji. Kushe i zio, kushe i zio? Lojqë. Lojqë. 15 vjeqari nga peja. E, dhe ja ku vjen aty, to ka patër. E, dhe, më mirë rëspon. Vol mirë kesh vetë, kush ju thirë ju, vëllur. A dhe o nuk më rriva nalë. E, ohohohoho. Ani, ani. Ani, ani të fashpirë. E, qërë, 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 Që e dha kërë në një pëske shpici? A po po më shuk, që unë përshka i por ju mas me. Që unë i treti, bjojt! Kuku që në ushtu. Granit, granit, shukë të shukë që se kena dha agonin. O, agonin e kena të dëshem, nuk e di në ashtu sakt. Të shpina? O, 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 what the fuck, më presh krej. A bre, për pak. A që përshka aty i rëpër, aty në për nuja, përshenim. O, simbolizan. A të shëqote në agunit, s'po ka dhujë, ta është që është tek. Organizotë të ndajse, a që me thonë. Komunitetin, ma mirë komunitetin. Komunitet, ma mirë me thonë. Mo, brenë, këndrosh, ej. Se specijë. Eee, mija një e kina me ecë më red jemë. Usa fërë, të këta. A jam pëzit por, alo. Lajsh. Njerë dhe në. O, mo, o pëdoll, bravo. Që ashtë? Uit, uit. Mo! Vesh me kanë të nashku rrugën agonin. Ej, përri me, bërë një më randë, ej. Farë, dështimi, oh my god. Shumë dhe, Granit. Fajl, am rive?
Bërë me rama vjesht. Bërë me rama vjesht. Bërë me rama vjesht. Bravo. Bravo, hajde. Po deka. Pa panik, ej, pa panik. Na, që të që atje, une. Ku janë ta, qëre ku janë. Qëri, qëri, qëri. Qëri, ga binë rrenë. O, djemë, bashkë punoni pak ma mirë për paroni si shtetë. Si njerës, si komunitet. Qëraj, qëraj në aksen. I kuqi, mësë gëtë, do të rullan, o i kuqi, nalë. Që budolla, akove, të u gëtë. Ej, djema, përnolli me rana. Apo dalë krej të lojës, ja, dola, dola. O, ma ka dalë, o budolla. Da, dini me menoll gozin. Qëri, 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 qëri. Qëri, qëri, aj, gugu. O, teka, urime të otë në ndorim, ej. Bre, vot, bre, rëpë. Happy New Year. Mos shty, mos shty. E, liston. E morale një checkpoint, ne hap pa përpora finishin. Gjent, veç pak, vlashko, t'lutem, vlashko, karam bre. O, për të në kopu, kej, mos u shty. O, buka. Gjent, ishte knaci, për aj sa zgoti për mdogët une, pe kryqit gora dhe pak. Jo, pe kryse, erdhe. Hajde t'pres. E, shtu përshet ka! Ja kom bo kolusin. Ja kom bo kolusin, vado. Hit se di që shka me kry që ta, shonë që s'pas ke me kry. Drejt përshet. E ki kalzu vetën qëpar t'ljope. Dyt ka reni. Dyt ka reni. Loli, hajde arëmiq ve dobro shëft. Hajde, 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 hajde. Unë s'di që shka me kry që t'pjes. Akonjo bon nervas. Seriozisht nuk e di që shka me e kry që t'pjes. E në aktu. O granë, të kërësje që tu, o granë. Mirë që s'ka bërë. Dhe s'ka bërë në ja. Mi s'a po një mduet së t'ja. Që bërë dhe këtës përta me kry. Se e përkohara pete ka bërë. Oke, shtu në zënë në pak. Ja vish pak qëtë, vish pak, amë në vish pak qëtë si. Si si janë e se të me bërë zhurë mdur për kontrolës. Oke. A di sot, qa që sot kërë i gjonë, qa që është edhe rruga e gjonës. Ne, një pik me këtuj, ma onë është bjën pushtë. E hongre. Okej. E lison. Jo me pëthojsh, me me qëpa ka... E mora checkpointin. Më falja. Bobre, bobre vlo, bobre. Tje e me, ajde seriozisht, jës... Finish! Këm rritë... O, hina finish ka me mish, valoj nuk deshta, pasha si tu nolla vetë hina. Fajm dit, ku shumë shtiu, fajm dit. Hajde të shohëm cëllin në për juve për kryin bilet e gjithë. Gjente i tyti është. Qëri më ku janë nubat. Gjente, gjente, gjente. Ko me ka shkur qëtë bre? Pe këshyrëm gjentin. Mani bre. A, fët... Qa shkjo gjente? O, lesh, bënë respawn o, më zblëkha. Po jo, burë qëtë. Sa rëzika, sa rëzit qëtë. Qëri janë në gjyrën gjentit, si që dhë pëngë. Nalu, bënë respawn, se ke që jë. Po, bënë e respawn, hinë mirë, të anijët shkelë, së shumë letë anijët. Drejtë shkelë, si nësë fërë. Hajde, jepi gaz, jepi gaz. O, shqiptar, a keni... Nalë është ashtë e nalë, nalë është. A keni sabër. Qa është? Këthe u kretë, drejto është, mësë shka po është pa u drejtu, drejto kjerën. Qa është? Jo, jo, me gjendim më klasë. Shau qëtë të dole. Bravo, bravo, bravo. Hajde gend, hajde besoj ty, o, putull! Qito edhe mund ka ndollë që kja, më stanin. Aaaa, bro! Prejk e linit, kërë. Ja, vëlla, o boj mërzeqëm. Ja, vod, ja boj mërzeqëm. Shëm, vod, o ti, o agën. Sa minuta u shu që kjo gërë? 8 minuta. Ma, bre. Shëm shkrej, shëm shkrej dhe më kry. Këto, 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 këto. Rekord këtë. Hajde. Jo, rekordin ma pa besoj 7 minuta. Hajde. Aj. Këtë, oke. What is brëndë? E, vesh pak, se jam të e për cjellë gentin, nuk besajnë gentin. Ja, vlo, da spread, vlo. Jem, kryen e se... Qa në përshkoj? Qe shkoj, bre, qe... Hajt. Qa ashtë, e kope checkpointin, ashtë të checkpointin, po, e mur. Se nuk do këtë checkpointin, i përre shumë të e kry, po. Gen, you can do this. Mës jap shumë, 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 mës jap ti, bre. Qa ashtë, këtheo. Qaja, opa, veç foti që t'ka pështu. Nalu, që ja rëzik? Shëm ka dole dush me shku, se shëm gësht. E ngrejo, bo, kërë ka merim prej nojt t'i kjerrin. Prave, nojt që.
Le ta. Çok ka merrem këtë prej nojit. Ç'a problem? Pika para fundit ko ka. Po da. Po çer këtë kamerën tonë ç'u prej nojit. Po vao, do vao, do ile. Po vao ç'sto. Do vao, do vao. Je shumë djos ç'a. Ç'to, ç'to, ç'to. Hajde, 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 you can do this. Më sot god, vesh edhe pak. Edhe pak, edhe nga më që shkryo e finishin, edhe pak, edhe që të shkan ka dore. Po, ndarë në mëne pak, mëne. Po, kush? Mira ka shkan. Ajt gen, kalzëm pak, kur të kryshit pjesë, kalzëm, këthejna me të këshyrave, të pëdu me këshyrë pak votën që nga bënd. Unë gërënit jam, unë jam i tret, jam, e kam kalluat level. Po, mu pëmë mi po këta se ka kalluat. O, bot! Ajde, këthejmë ropa. Vajdren. Vajdren! Aaaa, po. Valdra, po do me t'ni mu. Hajde, që që është këtë, që është galjona. Shka të... Qa vishte Rocky Rashi? O, po t'all. Që është të se kryin kërë. Banë e respawn. Shka këtheu atë... Këtheu t'a i veni. Këtheu t'i një herë, t'a një njësë. Bravo. E, nëzuna gente, nëzuna gente. Lene, lene, lene vodën. Okej, lene vodën qëtë. Lene, trejta o vodë, tjetra nëmë. Lene vodën, ej. Hadi, qit, shumë qit, shumë ka dojnë. E, odi dhe zip. Qërë më fa nubi. Qërë. Si plasi nervat më me ty, shkojnë e këshyrëm gintin. E këshyrëm gintin. Ma ka për ty. E, granit e kryva, këtë vapet. Ja ka galu e lisoni bre nonën, o. Ka dalë bre, vagan. Vagan ma qit. O, bre. Okej, po më përqen një dy, shka rrake gëmë, shka rrake nga mu se ta kalem, finish e që atë rrake. Kuqë? Rrake. Ti që arkoni me sy, o? Ro, ro! Relin, pëse vreo vatë. Shumë gaz dëshmi apelistan, se kime këtë finë finish. Ro, genti. Ro, genti. Aktive në finish, Elisan? Eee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 
ore e pat kjo video. O, qysh të kom kidin shtu. Hajde, hajde të shohëm. Shumë bërë që shka loading screen-i, te i prisë, dëruat. Te i thëtë. O, gen. Gen, shit. Hap pas hop. E, kryva. Step by step. E, kryva. Step by step, fash në rërsh. Mund t'ja dalësh, unë besojnë ty. Je kesh, je si shumë shpejtu shku pa nevoj. Je shumë djoth, shumë djoth. E kryva dhe pasha rrët. Parë të shtimi. Pasha, gjithë u kënë s'po kryet. O gen, shumë jetu nejnë djoth, o burshtje ka dhe me mojtë mesin. Kuku, kuku. Parë kamere për të këshyri gen. Une... Me që në vada jena qëta? Që edhe në kush jena të e kryshtash. Val morra. Hajde gen, që ta shumë letë, këtë ki drejtë, këtë... Që të tërëmët një... A me shumë me gas, apë gas? Jepi pak më jëshëm, pak. Mos ke... Jepi. Ose shko kejtë ka dojnë ose pak. Mira, nale që të pak. Jepi shtu, se dush me këtë janë. Ja, u qa. Jo, se jetë rëzikushëm. Që është pak se ja kom pushë. Bravo. Qëtash, jepi, nale, këta për mas, jepi gas drejt finish me këtë. Hajde, qëta është besta në ty. Fuqeshë. Mota! Hajde! O, këtu! O, gen, që ke bom, finish e prishe! A ke mos qëtë vajnë? Gaj, qështë dolesh atë? Mira. Qështë dolesh? Në finish e kata me dështu. Kuku, par lupin finish! Të gjë ma letë! Ku, mas letë! Kur tap, ka shku! Gjane, tim këshyre kë babën këtu pa. Okej. A më, po baja më flejtë në E kryba po, të këshyri e më bod. E, shtash e keni DNF-in do këta, ju ka dojnë? Jo, në. Jo. Ja dhe ku shumë e krya dhe e keni për DNF. Bo. E dhe soj. E dhe vaq shty. Ro. Opa, rëtaj vrata. E nga di që përme e vrata, të pak është vada e kryte që aty më rape me një që. Vada dhe shtaj. Shty, ma. Vada, më zdo ma kesh për trup dhe. Vada s'pët e vejet, zubur. Am buk palije. E, agoni funit, si që fan. Se po jo arqa porit. Mone kesh, mone kesh. Mirja mone lejsh. E, po që ko shaja mi dyrë. Kusha, po ta me t'ni mu, kusha, po ta me t'ni mu. Shuni, veç edhe pak. Preta e se kusha, s'do vini mu. Që kur tha agoni jam i dyrë. Fe u komplet, qka kështë, fe u me ruta në venë, atin këthej, atin me këthej venë. Jepi gazë, gjyru në venë, gjyru në venë. Jo, na me gjyru, na i thoj, na me inqizu. Po, edhe ne i them, edhe asaj, ma këtë duja, ve.
Okej, okay, e ka kap checkpointin. Qeta, këto qeta, qeta qëto. Vesh jepi gaz normal. Mos del pe kontrolë. ma drejt, së shtrang ti. E, granit, kur del pe kontrolë këtu, po ta i gjë hold. Po te, qatë, ja te shumë. Me, e sa kalun me joystick PlayStation 5, kjo është shumë, shumë i sakt. Kishte do të bë, do të pro, hajde, hajde. O, jo, jo, s'ki nevoj, mira. O, palosh. Mira. Palosh, shuj se pa shara. Qito e zërë, qito e zërë, ujo. Shumë ka dole dhe mundo... Shumë ka dole kesh, po... Qërë me kamerë prej nalt, i kështë, qërë kamerën prej nalt. Qërë në ubin, kërë për kërë të halë pa... Qërë në ubin. Qërë në ubin, hej. Hajde. Hajde. Qashtu, ka si e përgu të kërgjë, më stanin, më rëndësi para vodë si e të e kryo, dhe DNF ja jep. DNF-in jetë të ja jep. Mamo! Mire, nalë qëtë pak, nalë, se s'ki nevoj, jepi gaz, qëta është e ki perfekt, veç gaz për fora. Kush, pretëm, pretëm! Kush, ga DNF-in, ga DNF-in vodës. Qashtu, e? Jepi pak, mos! Ku, po mos të trash! Oh my god, po shtrang me kemo. Ka dole me se Po ka gase gase DNA rompa. Ja, un pa. Ty e vado, shtyje, shtyje, mos tani. Po shtyje. Mam. Shujse. Fat kontrolle po do të më pas 7 zezën. E kryu vado, e kryu. Vo, da. Vo, dëshmia ka fort e bora. Gas fort. Ro, vo, da, mira. Ej, fake game. Po si jeni të rrat e të leta ju të fështira. Qo, i gaz. Me 200 ore tjetëri. Qa është të kush? Shëm je mirë, nale s'ki nevoj ka shpejt, s'ki nevoj ka shpejt. Pak më të mojt, qa të e drejtove, ta është që të hëpë qit, drejt, ka dole, qa është të, mira. Drejto, super, jepi ishtë ashtë gaz, po jo shëm, edhe kur të prejkë në to, këta i munon me nol, gozim pak. Jo krejt, po me nol. Po pse më i kanë qit të ka shqia? E, po ti dësh me i qur rotat për të nalt kur kësen, se ti më dësh me kontrolu rotat. Hajde, hajde se pja jepëm DNF vodës. Spe kry nga vetin pa jep DNF vodës. Lajsh edhe ti DNF ahti për më dhimër. Po jo ka shpejt! Bravo! U, pështoj, valoj! O, kushe, që ka bo? A me i të mre gjollë, se deke? Jo, deka. Po qa dësë për të preshke, se s'ke fell? Po, ej, po, qështë të skefell? Po, kështë të rrug. Kute? Ama s'ki nevoj, ja, s'ki nevoj. S'ki nevoj, në drejt e bom, ama. Hajde, mandmojt kushtë të shumë djoth përren. Edhe shtë, pa. Hajde, se ja jape DNF-in, bravo, hajde. Mena duj ke rrug, vad. Drejt, e ke kry kushtë, o kry kjo pun. Mo. E ke kry o kushtë, i leti që pëndullë, e ke kry këto. Qa me bot ashtë, pe pushke... Jepi pak për ju shumë. Jepi. What? Jepi, ajte më stët. Që bu dola. Mira, si del që ato e krynë. Hajde, jemi që i stik, jepi shumë gaz të. E, knoqe. Mira, jepi shumë gaz, jepi dhe njefin. Rizvom. Jepa gaz, po shkum për te. Hajde, se jepi dhe njefin. Votë për mirë kesh, po që të video një DNF e meritanti. E, kryti. E këshirë në vodën. Lejsh, ti e ke hongër krat vodës. O, DNF edhe 30 sekunda. Ola, voda, se të pejnë e këse... Bo, da, bo, da, 30 sekunda, voda. 25. Në gjenë një dikosht të mu s'mi 7 sekunda. 14. 13. 12. 19. 10. 9. 8. 3. 3. 3. 25. 2. 2. 1. Eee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 e
Për 7 minuta e 27 sekunda e unë këtu. Qëllë bërë. Të shumë, që botë, shkjo për ty. Koj pa, koj, DNF. Shihëm video në rodhës. Tung, tung. Tung.